Sot është sot, por nesër do të jetë dje. Kretë kjo një lojë azarten mes dy pikash, prej ati ku thuhet nis, mos i yll fati, e derin për flakje meteori apo si që thuhet vdekje. I numroj minutat, orët, vitet, me barë plagësh me mekatet e shpirtit që është pak i jago e pak diçka tjetër. Me shojnë të huaj, në Paris, Londër, Berlin, e unë djemë shqiptar, i thjesht shqiptar, ndaj mund të shqiptoj një u, një që, e një këtë fort, e peshta ngris gjithë botën me tenor. Jeni të verë për zotërinj, jeni të shurë dhe razonja, këmbana po bie tërë së është zënë kjo botë. Monologu i eshtër me i forë se çdo polilog. S'ka dyshim se sot do të jetë dje në nesër, e nesër do të bëhet sot, e do të vazhdojnë komentet për shqiptarët që do të vinë pas meje. Unë do të flej qetë, e do të mjaftohen po të thonë erdhin nga Kosova. Të fort e kishte një bariton, një zën nga malet e Drenicës, nga treva e shqiptarisë. O njerëz të mirë, o njerëz të lirë, si duket nuk po me njeni, more si duket nuk po ju kujtohem. Unë jam ai që dikur me quanit luftetar, ndërsa tani me thërrisni të shmor. Mos me harroni, jam biri juaj, jam vëllai juaj. Si që po e shini kam shumë plag, por dhembje nuk ndjej. Kalova një rrugë të gjatë, erdhan nga bota për te i varrit, me porosin e vetë komandantit. Pikrisht këtu sot, me dërgoj komandanti legjendar Adem Jashari. Erdha t'ju auroj fitoren, erdha t'ju auroj lirin. Kur ju shojmë të bashkuar në ndihemi shumë mirë. Mbi plaget tona rriten lulkuqet e shpresës, hapen horizontet për nipin e mbesën, e ngrehinat dheu t'i ngjan kështjellës. E tani po kthehem pran shokëve të prehem në qetësi. Por kur do që na thërrët kjo tokë e Kosovës, ne ngrihemi përsëri.